makinë e kokatën, kanë jetë rritën. Kam njëftu policinë, kam bërë 5 kalzime në policinë e Durrësit. Unë nuk i kam borç bujë. Ata që më kanë borç, të vinë thojnë e u Shaban ke borç. Shaban, në komunikatën e shtypit policisë zyrtarisht thuhet që ju keni një konflikt me një qytetar nga Burreli, 31 vjeçar, identifikuar nga ana e policisë Durrës. Çfarë konflikti keni ju me këtë person? Unë nuk e di se çfarë konflikti mund të kemi me çunin ai, po me mua nuk ka asnjë konflikti ai. Më ka marrë para 6 muajsh edhe më ka bërë faktik një farë presioni, më ka dhënë llaf aty te lavazhi, ka thënë më djalë më hiqësh se s'kam punë me ty, kaç ka qenë muhabeti. Punë tjera i zbor policia vetë, unë nuk e di se unë si Shaban me familje, me fjalë nuk i kam bërë shkuj. Unë kam dërgu fëmin, kam dërgu dhe gruën më rëmë. Jam vetë në shpi. Se i ki lërguën në shpia? Po kur vinë i herë në 3 net, se shifin e të se dalin sati me maska, kur vinë i herë në 3 net, më rëfronë të shpia, ty lanë të shpia dhe. Sa personen me maska që të vinë për shpis? 2 personen. Vazhdimisht 2 persone kam pa. Mund të kem pa edhe 3 po 2 për. I ka policia filmimet. I ka. Ja kam marrë gjitha vitet, kanë ar. Kush ka deshti ka marrë? Disa që kanë deshti kanë marrë, atë që s'kan deshti më marrë si kanë marrë. Kaç. Nuk di. Unë për vete se kam bërë shkuj. Pyet të gjithë zonën sepse nuk jam njëri që jam në kush di çka në hala pa kusë ninë. Unë moja mundum vetëm u bën, më bën. Sa vjet ke në Durrës? Kam 25 vjet në Durrës. Edhe nuk kam në konsiderat që është besoj te populli sepse mua më njohin mirë. Jam sill mirë me të, nuk jam sill sill kes. Përveç dyqanit këtu, çfarë aktiviteti tjetër ke? Po kam edhe lavazh punoj te Gegave. Li kam ja dy çuna punoj te Gega. Çfarë kërkon ti nga shteti, nga policia? Du vetëm drejtësi të zbardhë çështja se unë si kam bërë shkuj. Nuk kam ku më shku tjetër sepse vetëm se në shtëpi teme ose di se ku do të shkoj. Vetëm se të shtëpia s'kam bërë shkuj tjetër. Ose po jesh me shit shtëpinë mi. Me lyp diku me mu largu për i këti vendi, se që të thëmë. Kështë që është me thonë, po bëhë, shumë e tepër. A jeni ju vërëndoj një parti politike? Mendoni që kjo ka të bëj me aktivitetin tuaj? Në gjë. Unë normalisht jam me partinë demokratike, po nuk ka lidhje fare kjo mua betë. Me vjallë këta nuk ka lidhje të pjesa partisë të garantojme 100%. Ska lidhje fare, nuk ka shti nati personal. Nuk jam një që ja kam bëmi nati se ma kanë bëmi nati. Kja pjesë largohet fare herë, se nuk ka lidhje fare me këtë pjesë më abit. A është një që dënë tjetër gjanë, nuk e di. Po atë pjesa politike s'ka të bëjnë fare. Po të cila pjesë është? Nuk e di, unë nuk e di. Po atë pjesa politike sa se sjem në i kushtë diçka me thonë gjithë. Je kryetari Partisë Demokratike? Po i seksionit këto, po nuk ka lidhje më abit, nuk ka lidhje e pjesë. S'ka lidhje. Me kone e pjesë thamur e ka lidhje, s'ka lidhje me këtë pjesë. U duhet zbardhë që është e herë se i kam bërë fëmijën me stres edhe kaq. Ku ke çuar fëmijët në këtë kohë? Po djalin e kam në Angli, vajzën në Gjermani, djalin në Gjermani. Vetëm e gruan shumë. Nuk kanë ikë se kanë pas frikë për këtë, njësë, s'kanë frikë për këtë, se kanë lapera që i bëngë të zonë. So jam tonë ditë në rrugës madhe, me kanë dele më vretë. Po këta nga smime si kalamanlise, se vinë me vrapë hypin avlije, qitë me armë, ose hypë si për avlije, e gju bidon në benzinës, më lagë makinë me benzinë, ose kalë rrugës e gju i tritëll, unë du zbarë dhe pëse ma bënë këtë gjamë, kush është kjo person që, oj, në që se kam po bërështë të në, më ke bërës o burë, kash, më duhen ke bërës. Edhe unë, ta di, kujti përgjigja, po di se kam kujtë bërës. Kur thëmë se kam kujtë bërës, se kam kujtë bërës fare. Unë i kërkoj nga shteti vetë në zbarë dhe qeshtës. Falemderit. Ju falemderit.